Në takimin me demokratët e tegës të mërë të tiranës, Lulzim Basha akuzoj e diramon i lirmetën dhe Sali Berishën, se janë takorcuar me njëri tjetrin me qëlimin e vetëm për të shkatruar partin demokratike, si të vetme partij e opozitës. Ka vetëm një opozit, dhe kjo është partija demokratike e Shqipërisë, që është një, nuk ka dy. Dhe gjithë të tjërët janë bërë bashk, flasë njësoj, mbajnë një të njëtat qëndrime, përdorin të njëtat terma, ka të njëtë njëgjuhë, i bashkon i njëti hal, është hal i karikeve të tyre personale, i fatit të tyre personal. Njëri koordinon sulmin kundër partisë demokratike, tjetëri e financon foltoren dhe flet me gjuën e foltores edhe në parlament, edhe në qeveri, edhe në ekran, tjetëri e zbaton sulmin për të shkatruar partinë demokratike. Edi Rama, Sali Berisha, Ilir Meta janë të tre bashk dhe janë bashk për të shkatruar për demokratike. Mos kini as iluzion. Te vetingu i politikanëve, Krye Demokrati shë rrugën e vetme të pastrimit të politikës nga të korruptuarit dhe të inkriminuarit dhe rikëtimin e saj në funksion të qytetarve. Partia demokratike në blok është për vetingu në politikanve. Pse këta që bënë vetingu për në përgjyshtarë, prokuror, zdrukhtarë, punojnë policie, noterë, përgjitha, nuk pranojnë vetingu për vetën e tyre? Pse? Sepse se nda shapi nga shëqeri dhe le të akuzosh nga mgjesit deri ndarkë, të shpifësh si që shpifë Sali Berisha. Medi Ramën merion velien me shok, sepse në pras që i qast nuk imi të nduar as nga presjoni oligarkëve, as nga joshja oligarkëve, njerëzit që kanë bërë biznes me oligarkët e Edi Ramës, sot i keme Sali Berishën, Medi Ramën, duke komplotuar ditë për ditë kundër demokratëve dhe kundër shqiptarëve.